Mirë, vazhdojmë me lajmin tjetër. Kriza energjetike e Evropës do të jetë edhe më e keqe dimrin e ardhshëm nëse nuk përfundon lufta në Ukrainë. Nëse lufta e Rusisë në Ukrainë nuk përfundon deri dimrin e ardhshëm, problemet energjetike të Evropës do të përkeqësohen në mënyrë dramatike, sa pare lajmëruar Paolo Gentiloni, komisioneri evropian për ekonominë. Pasiguria do të rëndoj shumë mbi ekonominë e kontinentit, ndërkohë që Evropa përpiqet të dalë nga kriza energjetike dhe inflacioni rekord. Sipas parashikimit tonë, ne mund të fillojmë rimëkëmbjen, më falni, në mesin e vitit 2023, dhe mund të kemi ulje të inflacionit në gjysmën e dytë të 2023-shit, ka thënë Gentiloni për Euronews.